Disa mirë emigrantë shqiptarë nisën të kthehen sot masivisht nga Greqia në një klim të butë, por në radhë të gjata të cilat në orët e para të mëngjesit i kanë kaluar edhe disa kilometrat në anën greke. Si pas burimeve kufitare, dogana greke ka shërbyer vetëm me një sportel duke kryuar vështirësi si për levizin e emigrantëve shqiptarë që uthojnë me shoqërit autobusve edhe me automjetet e tyre private. Vetëm rreth mesditës situata është normalizuar nga pala greke me shtimin e shërbimit. Pala shqiptare ka punuar me kapacitet të plot duke vënë në punë sportele shtesë shërbimi. Me gjithë mingarkesën edhe të sistemit të verifikimit të dokumenteve, zyrtarët shqiptarë deklaruan se janë shmangur pritjet e gjata në anën shqiptare të kufirit. Policitë të dy vendeve kanë pasur një komunikim të vazhdueshëm për të drejtuar bashkërendimin e lëvizjes. Marrja e pushimeve nga emigrantët shqiptarë që punojnë dhe jetojnë në Greqi kanë bërë që ata të dynden në pikat e kalimit kufitar. Kjo e vënë të pamundur për ballimin e shërbimit ndaj tyre në një kohë të shpejtë, thonë zyrtarët e kufirit. Si para greke dhe ajo shqiptare prej disa vitesh e vlerësojnë si të domosdoshëm shtimin e kapacitetit të pikalimeve dhe veçanërisht të burimeve njerëzore gjatë ditëve të festave. Po ashtu të dy vendet nuk kanë hedhur ende asnjë hap në transportin alternativ të emigrantëve, siç do të ishte përdorimi i transportit detar apo projektimi një linje hekurudhore ndërkufitare. Ndërka që ritmi lëvizjes në kufirin shqiptaro-grek bëhet më i vështirë gjatë tyre ditëve edhe për shkak të rritjes së qarkullimit tregëtar. Shqipëria realizon gjatë periudhës së prak festave të fund vitit në një mas dërmuese importet e madhrave të përdorimit të djerë nga Greqia dhe kjo rrit në kufi dukshëm ngarkesën e lëvizjes. Për Zërin e Amerikës nga pika e Kakavijës, Raymond Kola.